Për shëndetje në gjësë të dashë dhe mirë se të kohëme. Me mua, si më sëmë dhënës, shpiti më senin, asim tari i për klasë të tretë, kërse një si e sëmë është zhvarrimi. Fusha kurikullës e njëtë, lënda, klasa, shkalla dhe si më dhënës i pashtë. Në ekran, në ekran po ashtu gjeni edhe rezultatet të nëzënit për orë mësimore. Kemi fjallet këqë, si dhe burimin e njësisë. Lezimin letrarë për klasët e teta faqe 23, nga libri shkolar. Në vartim mësojmë dhe shojmë bijetën dhe vipën rrinë letrarët të shkrimtarit. Mehmet Kraja ka lindur në menimi në 152, në Kraj, a frilicjenit të shkodrës, sot, Malizi. Shkollimën e mesëm me e kreu në Ulqen, nërsa të lartën në Universitetin e Prishtinës. Nga vitë jenimin që në 174-176 ishte kri redaktori gazetës së studentëve, bota e rejnë më pas përnoj si gazetar dhe redaktori kulturës në gazetën Rilindja. Gjatë viteve në 1992-1999 jetoj dhe përnoj në Tiran, kurse pas luftës së fundit shqimtara në Kosovë, ishte redaktori i kulturës në të përdiqmet, zëri dhe koha ditore. Që nga viti 2002 është edhe legjeruat në Fakultetin e Artëve në Prishtinë, ku je për lëndën e skenarit të filmit. Êshtë antari regull të Akademisë së Shkencave të Kosovës Dere më tani ka votuar 12 romane, 5 përmbledi me të regjime, 10 drama dhe 3 libra me kritikë dhe publicistikë, si dhe një numër tekste publicistike në shqipin e Kosovës dhe atë të Shqipërisë. Mehmet Kraja sot është kretarja Akademisë është kënëtësve të Kosovës. Prej numit të matë të vipër letarët të ti, ne po përmendim vetëm disa tyre. Ato janë në vazhdim. drita mes natës, shoqerime, gjurë në trotuar, moti i madhë, u dhezime për të ka detin, vitet të humbra, tri drama e të tjerë. Në vazhdim shumë një pjesë të shkputur nga tekse për katër fashur të cilin gjithë të të gjeni liber dhe të cilin do të lezoni të, të plotë, kurse unë do të, të lezoj vetëm këtë pjesë për të vazhdoar orë nashme me përgjigjet. Atë më në gjesë, Omer Pashaj pa një kështjelë që ngrije në kodër, në një, një lëshësi sa e kap të vështërimi urdhërojë që të abore televizin andej, kurse tendën e vetë nuk e luajti nga vendi. Në mendje vazhduon të ishfaqëshin pamit të qëtëdishme, të cilat pas të i përzishin me atë të luginës, ku shtëria kishtë e fëshuar një natë më parë. Shodhë me me cëtë i bandë një kufoma dhe i fundin në varë, ndo njëherë dhe gjojëshin në rënkime, po ato vini nga largë, për një të një ndrët të latërshme, që kështë gjatër një jetë të tërë. Para se dhe binte muzgjë asaj i thanë se kërsjela që duke janë dej në horizont ishte kretë të zbrazët, se dyërti kishte të hapëra dhe se në të e thonë dhe vetëm një oshonarë, një një ripra, i cili me ta aparu i shtërin të hyndë në kështjelë, kishtë e zënë të vraponte që të kërcën nga muret e larta, se kushe kishtë zënë dhe tani të lidhur e sinë në para Omar Pashajt. Ta shë shënore gjende para ti, me vështërin të rëzuar për tokë. Ku janë kontët, ku janë prinsët, bubulloj zëri i jo Omar Pashajt. Pra, këtu dhe përpërmëndojmë ledzimin e kësaj pjese, kurse ju janë betet të ledzoni atë në tërsi. Në dëzënës të dashur, me që për orën e ashme kam betër analiza e tekstit, me saktë përgjigjet në pjytit e bërën liber, unë për përso ju falendore për vendet uaj, e dhe në takimin të atë radhës, shumë shëndet për ju.